Kandidati i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, Damian Gjiknuri, zhvilloi një takim me sipërmarrës në zonën e Ksamilit, duke i falënderuar për pjesëmarrjen në këtë takim. Gjiknuri në fjalën e tij e ka vendosur theksin tek një sërë investimesh që janë realizuar në zonë, të cilat sipas tij kanë ndryshuar realitetin e Ksamilit e jo vetëm. Të tilla investime, sipas Gjiknurit, i kanë sjellë frymëmarrje dhe zhvillim biznesit, duke bërë që edhe ekonomia të rritet e Ksamili të eci përpara. Me veprat edhe aktivizimin tim, kam sjellë shumë investime që kanë përmirësuar cilësinë e jetës këtu, por mbi të gjitha kanë bërë më mirë të mundur bizneset tuaja. Ksamilin e keni ndërtuar ju të gjithë, që keni ardhur nga të gjitha anët e Shqipërisë, dhe kjo është bukuria e Ksamilit, dhe e keni bërë Ksamilin strehën tuaj dhe motorin më të rëndësishëm të turizmit. Kam shumë krenari që u drejtohem juve dhe kërkoj mbështetjen tuaj, pse jo edhe për çështje të cilat duhet ta preokupojnë edhe interesin tuaj, po mund të jenë në themel të zhvillimit të kësaj zone, me qëllim që nesër, pasnesër, t'i adresojmë edhe më mirë interesat ekonomike të kësaj zone. Kjo zonë progresin kryesisht e ka bërë gjatë qeverisjes së Partisë Socialiste. Dhe thashë personalisht kam dhe unë një shenjë gishti aty, gjithmonë për të mirën e zhvillimit. Patjetër që programi jonë ekonomik i fokusuar kryesisht drejt zhvillimit turistik do të japi më shumë të mira materiale për ju. Rrugët po përmirësohen, më vjen mirë që dhe rruga Sarandë-Ksamil do zgjerohet, kështu që problemi i trafikut do të lehtësohet në verë. Rrjeti i ujësjellësit është bërë, energjia është përmirësuar, ka nevojë për shtesë sepse me rritjen e kërkesës. Problemi i ujit për mua do të jetë problemi kryesor dhe për këtë do më keni mbrojtësin dhe jam shumë i bindur që ne me qeverinë e Edi Ramës ne këtë do të realizojmë. Vota për Partinë Socialiste ka një dritë në fund të tunelit dhe në këtë drejtim, që po bëhet gjithmonë e më sfidues. Damian Gjiknuri në fjalën e tij foli edhe rreth kandidaturës së tij, duke treguar edhe arsyen përse ka vendosur të rikandidojë sërish në Vlorë. Ai ka kërkuar besimin nga qytetarët, më vonë për të vazhduar sipas tij përfaqësimin dinjitoz nesër në Kuvendin e Shqipërisë e për të sjellë të tjera investime, si dhe një të ardhme më të mirë për zonën. Jam kthyer me shumë dëshirë, tashmë në një sistem të ri zgjedhor ku kandidoj me emrin tim, hera parë që kërkoj edhe te ju votën në emrin tim, më vijnë fjalë është i dalë Damiani. Jo, Damiani ka nevojë për votat e të gjithë qytetarëve të Ksamilit. Pse? Për t'ju përfaqësuar për të qenë unë deputeti juaj. Dhe këtë ja u kërkoj në mënyrë drejtpërdrejtë. Ju doni një përfaqësues të provuar, me eksperiencë dhe që e ka treguar veten që ju ka ndejtur në krah për gjërat që keni pas nevojë. Diferencën mes forcave politike ne e kemi shumë të qartë. Nga njëra anë kemi një forcë politike si opozita që nuk ofron asnjë gjë qytetarëve dhe besoj këtu jeni dëshmitarë vetë që nuk ka asnjë shpresë as për të ardhur në pushtet, po nuk ofron asgjë konkrete zhvillimore për këtë zonë. Dhe problemet zhvillimore që ka Saranda ju duhet vërtet një zë i fortë politik.